Këshilli Agrobiznesit Shqiptar i është drejtuar zyrtarisht me një letër Kryeministrit Edi Rama dhe disa ministrave të kabinetit për propozime konkrete në paketën fiskale që Ministria e Financave është duke hartuar. Fermerët kërkojnë marjen e masave për nxitjen e prodhimit bujqësor vendas. Që të vazhdojmë mbështetjes që ka vazhduar në dhënien e grandeve të pakthyeshme, sidomos në frutikulturë, në pemtore, në ullishte, në vreshta, të zgjeron si përfaqet, në ullishtet e vjetra duke ndërhyrë 20-30%, kemi kërkuar në blektorit, kemi mbështetje, ne jemi për atë që të mos jenë për çdo ton të prodhuar, për të jenë për numër krerve, sepse qëllimi jonë që të ruajmë numër krerve të mos ta paksohet, po kështu kemi propozuar për perimet, për ulliri, për vajin e ullirit, Virginia, për bimedicionale. Gjithashtu kemi kërkuar nafta pa aksiz. Ne kemi thënë që të jepet me para, duke hapur numër llogarie çdo femer sipas sipërfaqes që ai ka. Sipërfaqja është tash e regjistruar dhe ka në pronësi fermerin. Por me qenë se aty ka shumë lëshmëri të fermeri, ka perime, ka dritha buke, ka foragjere, ka përblektorin, duke qenë kjo nxjerrim një mesatare, edhe kjo t'jepet në lek dhe jo si më parë me tolona, sepse ka kosto shumë të madhe. Këshilli Agrobiznesit kërkon edhe disa lehtësi fiskale për mbështetjen e produkteve të caktuara që rrisin konkurrueshmërinë e ekonomisë. Një tjetër kërkesë e Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar është edhe ndalimi i ndërtimeve në tokat bujqësore, duke ju dhënë mundësinë fermerëve që ta punojnë atë.